Morën 200.000 lekë për të zgjidhur një proces civil në favor të një qytetari në Lezhë dhe arrestohet gjyqtarja, Parashqevi Ademi dhe avokati Gjovalin Prendi. Arrestimi i gjyqtares dhe avokatit është bërë nga strukturat e Drejtorisë së Përgjithshme të Policisë dhe Njësia e Krimit Ekonomik, të cilat prej një jave mbanin në vëzhgim avokatin dhe gjyqtaren pas kallëzimit të depozituar nga qytetari që i kishin kërkuar paratë. Ky është rasti i dytë i arrestimit të togave të zeza në më pak se 10 ditë, ku më parë prangos për korrupsion pasiv gjyqtari i Sarandës Rasim Doda, i cili sipas akuzës kishte kërkuar 80.000 euro në këmbim të një vendimi civil. Pas arrestimit, Ademi dhe Prendi janë nisur drejt Tiranës, ndërsa pritet që brenda 48 orëve Këshilli i Lartë i Drejtësisë të mblidhet për të dhënë autorizimin e prokurorisë që të vazhdojë procedimin penal për korrupsion ndaj gjyqtares. Ademi u prangos në kushtet e flagrancës në qytetin e Lezhës, ku sipas policisë në cilësinë e provës materiale u sekuestruan edhe 200.000 lekët, ndërsa pritet që ajo të dalë para gjykatës së krimeve të rënda për të njohur me akuzën dhe masën e sigurisë ndaj saj ditën e shtunë.